Sora zotri jemi vendosur tani më në shtegun e shpejt të hiperaktivit këtu, ku gjithçka është gati për të nisur Giroja e kualifikimit. Dhe atë do të nisë ambasadori norvegjez zoti Jens, i cili është bashkë me neve, është bërë gati për do të ketë 5 Giro për ta bërë kualifikimin më të mirë dhe për të parë se çfarë kohë realisht mund të sillet. So, Mr. Ambassador, are you ready for the qualifying session? Yes, I'm ready. I'm ready. You're ready. I'm ready. You hope you're gonna get the best time. Oh, absolutely. There's nothing less but the best time. Thank you. Okay. Okay. Then I wish you good luck and you'll start now. Fillon tani. Falënderit kushtrim, falënderit për këtë linjë speciale këtu nga pista e hiperaktivit ku do të përjetojmë shumë gallat, shumë garë, shumë entuziazëm edhe shumë dashni mbi të gjitha në një maraton të jashtëzakonshme të Politikofit në një format krejt ndryshe dhe natyrisht me shumë gjëra interesante. Ambasadori norvegjez ka mësyrë që të bëj garën kualifikuese, do të shohim se me çfarë minuta do të dalë në fund dhe natyrisht cili do të dalë më së miri do të fillojë nga pole position në garën e përgjithshme që do të jetë mes ambasadorëve, të cilëve do të bashkohet nën kryetari i Novobërdës Bajrush Molina si fituesi edicionit të kaluar të Politikof dhe bashkë me ta do të jetë edhe Fatmir Zymberi, kryetari i bordëve të aksionarëve të qendrës më të madhe e më të mirë tregtare në rajon që është Prishtina Mall. Ambasadori norvegjez me sa di unë mirë pas ka nisur garën, mirë është duke kaluar, po e shoh që nuk ka ndalesa në përkthesa, si një laik i fushës, natyrisht pa dashur shtabë ekspertin në këtë pikë. Mendoj që kjo do t'i nxjerrë rezultat të mirë, por do ta shohim fare në fund, do të na konfirmoj kushtrimi rezultatin posa të përfindoj gara kualifikuese. Ka shumë partnerë që kanë mundësuar realizimin e këtij edicioni special të Politikof dhe ne natyrisht i falenderojmë, ju ftojmë përfundim gara. Okej, kushtrim. Okej, e para. Giro e parë përfundoi sa shkoa? 53 sekonda e 410. 53 e 410. 53 seconds and 4. That's a good time. I don't know, I have no idea. I have to see my competition first. Okay, we will see that. Yeah, but my feeling is good. We'll see that. Thank you. Thank you, Ambassador. Kjo është Giroja e parë, ambasadori norvegjez.